Pra, ti të kuptoj, qa logike është kjo që jakta dhe Berisha u shitën të Ramsi për ca komisioni? Jo, mor jo, nuk ka fare lidhje, nuk ka marrë veshje fare. Kur themi u shitën, përse këshu pra mundohet të trajtojmë pjesa tjetër. Që deri dia guzonin bashkë për bënde pazar me Ramën, në fakt tani është Berisha që bënde. Jo, nuk është fare e vërtet kjo që, fare, fare, për mendimin tim, mund të gabojnë në fund, ne këtu do jemi, dhe të shkojmë gjatë javëve dhe muajve që vinë, kjo do konfirmohet për një shtrët, kjo që them unë. Po, unë nuk besoj që Rama ka interes që, tani po flasim elektoralikisht, pra, që Rama ka interes të mbaj këto kuota, Berisha këtu ku është, dhe Basha këtu ku është. Jo, unë mendoj që Ramsi kështë interesuar që Basha të rritet dhe duke rrit Basha ulet Berisha, sepse ajo en është e kata. Pra, askush u pretendon që njerëzit do votojnë Bashën do jetë Ramës. Iku pra ke lojë, sepse dështoj me Bashën e. Jam dakord me ty unë. Po nuk po them që Basha do fitojë më bukur, akoma s'po kupton. Dështoj investimi, ky investim i Ramës te Basha dështoj, sepse Ramës i do, ai Basha i do. Po dëgjoj, unë po flas. Edhe një herë po më kupton pra. Po më dëgjoj jari. Nuk po flasim këtu për fuqinë e Bashës dhe të Berishës, ata sigurisht janë të humbur. Jo, po analiza jote do qëndronte në qoftë nëse Basha do ta justifikonte atë mbështetje. Po një sekondë jo. Po nuk justifikoj dot me fuqinë e gjumit. Po ajo. I vaj çdo gjë më, i vaj dikafën vulën drejtin media, gjithë. Është shumë bardhëzishë. Shumë bardhëzi kjo analizë. Po bardhëzi, shumë bardhëzi, nuk është kështu. Hapur apo fshehur azi. Nuk është kështu. Me dëshirë apo pa vullnet. Rama e mbushi zotin Basha me viagra politike, ai nuk u ngritet, nuk u ngrit dot mbi nivelin e asaj që pritej që të bëhej, që të bëhej lojtar në këtë histori. Zoti Vangjeli, nëse më lejon se kisha unë fjalën, e kisha unë fjalën, prandaj nëse më lejon vetëm një sekondë. Unë edhe një herë pa që të kuptohemi, nuk po thot njerëj që këta do bëjnë faktor një ditë dhe do rrezikoj Ramën. A kuptoni çfarë po flas? Jo, po kjo është tek alu pra. Po, marrë. Po, kjo ka tani atëre, me çfarë do luaj tipi? Tipi sot e dini ka problem valla. Doni t'ja them. Kë ka problem? E di unë, po kjo nuk është për debat se di do më hidhesh, më thosh Arjan Leri këto se s'funksionon. Jo, jo, jo. Por e tipi sot valla, në gjithë sondazhet i darin, ka problem Adriatic Lapa, nuk ka problem fare. Je dakord me mua?